Tash jam fshatin Celin, është ditë Bajrami, 27 maj, isha në Rovec për nipi sa të vinë hajtën dëshmorin, që sot 27 vjetë më parë ka ra dëshmor bashkë me Bekim Sylkën e me gjithë Mustafën. Është ditë Bajrami pat plot tipi kofa aty, po trupi së mnajt i rahat pa ardhë. Edhe te Milaim Morina e Gjevdet Krasniqi, këtu të ronë mes fshatit Celin e Fortes. E tash në ora 4 është vetëm për përparim thaqin Sakip Bellaqen e Fejim Gashi s'kom mujt me mri se vim. Kom pas dëshira dhe atje me shku. Po ku do që shkojnë gjarën ju s'jalli ofër mërgjimtare ma shumë që nuk janë pjesë e shumë gjarëve që ndodhin në Kosovë dhe larg vendit. Malli është shumë i madh për ato i shkruhet, gërbetit e i këndohet e vetëm ai që e ka përjetu mund me kuptu edhe botën e mërgjimtarit. Për shembull, Ademi është në Australi, 2 vllazën i ka dëshmor, njëri tron në majën 98, tjetri Bedrushin në majën 99, ka dhe ndodhë nuk qëllon. E sa do këdo ja afroj ofër ati e shumë tjerëve. Tinve lavdi, falë tinve na. Sot jemi të lirë, falë gjakut. E të gjuta dhe rrëfimin e Ismetares e postova ma herët, një rrëfim që në çdo vit marrë pjesë, po e ndëgjova për herë të parë ka spjegu mirë edhe ka rrëfim detaje se çfarë beteja është zhvillu në Hamovc. E këtu ka rrëfim ma herët Agimi Gashi e përshëndes. E nesër prape keme 28 maj edhe në betejt Mileskës edhe atje është luftu në 10 metra. E kujtojmë me nësuën komandantin Ismail Gashin e Krushës, Kurtish Hasanin, Miranda Bravës, Petri Berishin e Vëlljakës e Habib Gashin e Nagafsit. Sot është edhe në Brestov Salajdin Elshani, e Gjevat Elshani e Selim Berisha, edhe të ta unë dala pak. Ta është nora 4 është tu. Fushët e mbjellura, si që dihet komuna Rovecit, është vend bujqësor. E flamuri aty veç. Gjitha orët mbillen. E tash arrita veç pas ka nisë më të bu. Ta kanë qenë ushtarë të Smaj Latifit, batalionit 3, kër është e Gjevdetin të 1980 gjenerat. Prap Milaimi ka qenë më vjetër. Vaj nderus Gjakistan që babën e ndër e ka. Në Dervishin, kryetarin e burgosërve politikë. Po që Atëherë të respektuar familjarët e dëshmorëve, veteranë invalid luftës të nderuar pranishëm, erdhëm sot edhe një herë këtu për nderuar kujtimin për shokët tonë dëshmorë, Milaimin e Gjevdetin, të cilët në përballjen e ashpër në armikun në majt, me 27 majt vitit 99, ranë pak më tutje në një kodër këtu në mbrojtje të tokës shqiptare, respektivisht
në luftën e shenjtë për shlirimin e trojave shqiptare. Prandaj për nderuar kujtimin për milaimin e Xhevdetit, ju lutem që të qëndrojmë 1 minutë në heshtje. Lavdi. Betejë e majtë ishte ndër betejat më të vështira, më të ashpra të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ishte betejë e fundit në prag të lirisë, në agun e lirisë dhe vërtet është e dhimbshme që në atë kohë të na vritën ushtarët na binë në istikamen Fushbeteja, mirëpo lufta i ka ligjet e veta, prandaj këta burra ishin bedishëm për rreziqet. Prandaj edhe i morën armat dhe qëndruan ashtu siç i ka hije ushtarit lirisë. Ne kemi shumë për të thënë, për ta se kemi pas edhe shok të batalionit, edhe sidomos me Milaimin na ka rënë pak më gjatë me u shoqëru. Ka qenë një burr shumë simpatik, shumë i këndshëm. Edhe për herë i hareshëm në batalionin ton ka sjell gaz e haret vazhdueshme. Xhevdeti kishte pak ditë që kishte ardhur në batalion, por nuk ka rëndësi sa e ke përvojën ushtarake të gjatë, me rëndësia është jetëgjatësia e të qenit dëshmor i kombit. Pra, Xhevdeti hyri në histori duke qenë një ndër ata që i dha gjithë ato që pati për lirinë e Kosovës, pra jetën e tij. Kisha lutur kryetarin që na i thotë disa fjalë se edhe kështu sot ka në rasi shumë për meqenat e në kemi. Familjarët e Milaimit e Xhevdetit, dëshmorëve të Abdhaut, Hasan Ibrahim, Gzim, vllajt i dëshmorit Milaimit, familjarë tjerë, bashkëshorte, Nipa, Mbesa, bashkëqytetar, bashkëveprimtar, bashkëluftar. Operacioni i Majit ka ndodhur me urdhër të zonës operative të Pashtrikut, ku komandant zone ka qenë Tahir Sinani. Pra, aso kohët Tahir Sinani kryesisht ka qëndruar në zonën tonë, Celin, Hoqe Vogël, Brestoc, Reti, dhe ka qenë një operacion i imponuar për shkak se ka filluar një ofanziv e forcave serbe, forcave diverzante serbe në këtë rrezën e veprimit prej Celinës e deri në Suarekat, pra, Samadraj, kon pjesë Suarekës. Operacioni ka qenë i shkallës zgjerë, ka qenë forca speciale, ndërkohë që shumë shpejt janë mobilizu luftarët, jo vetëm të batalionit 3, por luftarët e kësaj zone, edhe të brigadës 124, edhe të brigadës 123, por edhe pjesëtarët brigadës 125 e 126 Asi. Ata nuk janë fut me artilleri në këtë zonë, po janë futur me njësi speciale, madje kanë qenë njësi elitare të zhurmshme, me zhurma, me bërtima, me të fol herë serbisht, herë shqip, edhe nuk e kemi pas rreziku, para pas që rreziku me ardhur nga kjo unë mirë, por rreziku ka ardhur prej pjesëve tjera të komunës tonë, ka Rahoveci, pra ka rruga Zalzë-Rahovec, edhe detyra asoj kohë është dhënë që një pjesë ushtarëve të batalionit 3 u vendos në këtë zonën këtu, me bo një vit zjarrit, edhe ato shpejt e shpejt në mënyrë që të mbrohen edhe pozicionet, po të mbrohet edhe territori, po të mbrohen edhe plot njerëz që i kanë aso kohë qoftë direkt pjesë e UÇK-s, qoftë edhe në ndihmë të UÇK-s. Kjo zonë ka qenë e pa populluar, pra ka pas vetëm pjesëtarë të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe ata që kanë qëndruar afër tyre. Vija ku janë vendos këta, istikamet ku janë vendos kanë qenë të pambrojtura, pa mundësi tërheqje. Dhe faktikisht këta kanë ngel pozicione dhe nuk kanë mrrej për asnjë hap nuk thym mrapa, edhe realisht pozicioni ku kanë ra është vërtetuar që ka qenë pozicion pa mundësi tërheqje dhe supozohet, ata që janë më afër aty supozohet që këta kanë rezistuar deri në fund dhe
e kanë mbrojt vijen e zjarrit, pra ata në cilin nuk kanë mrejmu fut mo, sepse ne kemi kalu mas 2 dite, kemi kalu pas asoj ofensive, kemi kalu, do të thonë thjesht në për këtë zonë kemi dalë në rregull Hasit. Siç ka ndalë edhe batalioni tjetër, bashkë me të plagosur në zonën e Hasit, pastaj në Romaj, me idenë që me shkun ka bashkë të Korishës atje. Kemi konë zhvillime dramatike, lufta ka qenë e përgjakshme, kemi humbë shumë njerëz, vetëm 20 ditë para shlirimit të Kosovës, edhe kjo zonë pra ka qenë e përfshirë në një operacion shkallës zërë shumë special, shumë të egër, po edhe heroizmi luftarëve tanë, bashkëluftarëve tanë nuk ka mungu. Milaimi është ditë, me njëherë mas luftës edhe për kundër faktit që bashkëluftarët tanë, bashkëluftarët e Xhevdetit kanë hulumtu tek pas luftës, është gjetë edhe trupi pa jetë i dëshmorit fundit Xhevdet Krasniqi. Na so herë vim këtu, vim me ndëru emrin, që sepse ata e ndërun tokën, e ndërun kombin, e ndërun atë dhaun, me ndëru kujtimin, me fresku kujtimin për ato zhvillime dhe aktivitetet për kushtimin, guximin, vendosmërinë e këtyre burrave, që ne do të thani përkujtojmë vazhdimisht çdo vit, po do të përkujtohen për jetë tjetër, sepse janë bashkëluftarë tanë që me gjak e kanë pagu çmimin e lirisë që e gëzojmë ne sot. E gëzon edhe Loriani, që paska edhe një panele paska këtu liria ka emër, edhe vërtet ka emër, është ushtria qendrore e Kosovës, që i ka dhënë emër, i ka dhënë kuptim lirisë që e gëzojmë sot. E tash varet prej bashkëluftarëve të Xhevdetit, e Milaimi dhe shumë bashkëluftarëve tjerë që janë përjetësuar në altarin e lirisë, se si veprojmë na sot, si stilemi ne sot, se si çfarë qasje kemi ne sot dhe sa i shfrytëzojmë mundësitë që janë të pakufizuara për me forcu lirinë edhe me rujt kuptohet të arriturat që janë fitu me gjak, me sakrifice, me flijime. Këta kanë ra të pojatët e mullabazit, edhe unë e falenderoj, sa herë vi këtu e falenderoj, nuk e di, një pronar që është nga Rrugova Hasit, që nuk na ka bo fjallën dyshme, njëherë ka thonë unë e liroj këtë hapësirë për vendosjen e këtij lapidari, i cili do të, ose dhe s'ka rrugës, shpresojmë kjo rrugë do të përmirësohet, do të rregullohet, e kemi një memorandum, po shpresojmë po rikthehet edhe mos e bojmë rrugën Fortesë Celin, jo rastisht janë afër rrugës, për shkak se ne do ta kishim më vështirë me shku atje në vend, sepse janë do brezara atje, janë do është terren pak i vështirë ajo pjesa atje ku kanë ra Milaimi dhe Xhevdeti. Dhe dëshmitar, ka edhe dëshmitar që janë gjallë, që janë nato istikame ose nat vi zjarri, e që i kemi edhe midis nesh, i kemi Fadilin, Fadil Saltekun e të tjerë, po pa këto luftimet përgjakshme të majit vitit 1999, do t'i zhvonu edhe liria jo. 32 bashkëluftar i kemi humbur, luftar të zot, vetëm me 26, 27 dhe 28 maj. Pra 32 luftarë të sprovum në për betejat shumëta, djemë të zotë e djemë të mirë, e luftarë të mirë, e kemi humbur vetëm në fundin e majit vitit 1999. Nuk po flasim në për masakrat që ka ndodhë ma herët në marse, prele, besa dhe në maje, po jem ka flasim vetëm për grupin e djemëve dëshmum që nuk është grupi vogël, pra 32 vetë janë një tokë. Një tokë luftarësh që secili prej tyre ka mujt me udhëheq kompani, ka mujt me udhëheq batalione. E i kemi humbur vetëm në fund majin e vitit 1999. Na ka kushtuar shumë shtrejt dhe unë besoj që këto vlera që i kemi, i kanë dhënë peshë, i kanë dhënë jetë, i kanë dhënë shpirt, i kanë dhënë kuptim, po edhe lëvizje sonë çlirimtare për liri. Ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pa njerëz si këta, edhe ushtria çlirimtare e Kosovës kish met një nocion abstrakt që UÇK kishum thënë, po UÇK-n e kanë bë UÇK tamam këta njerëz që kanë dhënë jetën.
dhe plot njerëz që sot I kemi në mesin ton, unë uroj që bashkërisht ta kuptojmë një herë mirë që edhe ata kanë mujt me qenë. Në rreshtin e dëshmorëve të dheut, janë gjallë, e uroj që të kemi mirë kuptim, mas mu shumë minimu diçka, bile s'paku kemë për detyrë me respektu sepse janë pjesë e këtij populli, kanë dalë nga xhiri I këtij populli, edhe sidomos duhet me respektu tash, sepse e kanë çu në vend amanetin e brezave që kanë luftu, janë përgjak, janë sakrifiku, janë burgos, janë masakru, veç pse e kanë përmend fjalën liri për këtë vend. Prandaj brezi I ushtrisë shërimtare të Kosovës, brezi luftarëve të kësaj ushtrie, brezi I dëshmorëve janë të pavdekshëm, meritojnë respektin nga shoqëria dhe këta njerëz duhet të ndihen rehat, të qetë, të pa ngacmuar, të pa provokuar nga cili do qoftë. Ne edhe sot mund të themi lirisht se ushtria shërimtare të Kosovës krejt planet e servicia ka presh. Me luftë, me sakrificë dhe me gjak. Po që kjo ushtri ka dalë pishti populli. Dhe na jemi të barabartë, krejt. Mirë po, respekti për vlerat kombëtare është respekt që nën kupton në një lloj detyrimi që e kemi ne që jemi bashkë veprimtare, bashkë luftare dhe nuk kemi kohë për përçarje, nuk kemi kohë për me fut mjeshdhije trupin ton çnoshet, në trupin e ushtrisë shërimtare të Kosovës, po kemi plot punë tjera që na presin në mënyrë që amaneti I tyre mu ndërtu, mu së ndërtu ditë për ditë edhe nga institucionet tona, nga komuna, nga shteti, po edhe nga shoqëria jonë, sepse janë vlera sublime ndaj të cilave ne duhet së paku, pra sillemi me respekt dhe me mirënjohje. Unë kuptoj edhe dhimbjen e bocës Brahim, po edhe të familjarëve të tjerë, po edhe të pasardhësve të dëshmorëve, se ka edhe që nuk kanë lanë fëmijë, nuk kanë lanë trashëgimtar, po ne duhet ta kuptojmë se këta kanë met po ashtu që gjithçka ka ndryshuar në këtë vend, e shumë s'ka për mirë ka ndryshuar në këtë vend, nga çëshori vitit 99 fal gjakut e sakrificës të vetëm këta që s'kan ndryshuar, por janë të pandryshueshëm. Uroj që respekti ndaj vlerave të lirisë, ndaj dëshmorëve të dheut jetë I sinqert, jetë I vërtet, edhe duhet sillemi me respekt sepse kudo kemi pesheni, kemi përmendore, edhe atje na mund me qetë një plak, bashkë në vendin ku kanë rarë. Pra kudo që shkelum, çdo plomb të këtij vendi, na ose kemi gjak, ose kemi angazhim, ose kemi sakrificë, e gjitha këto janë kujtime që nuk e dia e regjistron historia e shkruar, po janë regjistruar në mbamendjen, kujtesën e njerëzve që I dinë. Tash 28 vjet, 27 vjet u bën nga 99, nga 27 maj, po ka sikur dikush çat ditë ose ka lendi I ka bën sot 27 vjet. Pra, po të mos I shikon, po të mos I shkon kjo sakrificë, na ende ishim duke luftu. Ende ishim në robëri. Prandaj, domethënë, vlerën e lirisë, hartën e sakrificës, e të lirisë duhet ta respektojmë fort, edhe me sinqeritet, edhe me dashamirësi, edhe të marrim motiv, forcë, frymëzim e të ecim përpara të mos bllokohemi, mos çndrojmë në vend. E di që ky vend ka mundësi më rregullu edhe më mirë, po e di që ka disa ndryshime të vogla që më herët përvishëm do bërllëket që siç aty. Po. Unë edhe personalisht jam kujdes, si thënë, inshallah nuk e nxona akon që çet bën. Po qesin valla, Tash nuk po qesin, unë po besoj se edhe përmirësimi I rrugës, rregullimi I rrugës, po edhe e kom një lutje për familjarëve të dëshmorëve, unë do të bisedoj edhe me dervishin, me krejt veteranët e me familjet e dëshmorëve, hap pas hapi do të shkojmë me realizu një projekt që eshtrat e dëshmorëve që I kemi në komunën tonë, ti vendosim, ti rivarrosim me ceremoni ushtarake, me gardën e nderit FSK-s në Gradish. Nuk muim kështu, sepse me 4-50 vetë me nderu mas miri kujtimin për ata që kanë dhënë gjithçka, kanë dhënë jetën, kanë dhënë gjakun për lirinë tonë. Dojmë mi vendosë në Gradish, edhe dojmë me bo atë kompleks gjallë, një kompleks që burojnë kujtime,
Ajo është kompleksi madh, kompleksi i hapur, e shohin të gjithë, infrastruktura është. Edhe do të shkojmë, unë do ta marr përsipër me Ratkac, me Denj, me Malësi të vogël, po me bisedu edhe pak, edhe me Drenëc, e me Potasen, që s'poku aty ku i kemi shumë keq, t'i vendosim në një kompleks, në një mjedis ku edhe eshtrat do të pushojnë ma qetë dhe motivi për me vizitu një kompleks për kujtimor ku pushojnë eshtrat e dëshmorëve të kombit e me qenë motiv i madh, motiv që të kishme na shërby edhe neve, po dhe atyre që rinë mas nesh. Këtë iniciativë unë nuk e administroj vetë, nuk do ta udhëheqi vetë, po unë po besoj që ne keme me kriju shumë shpejt momentumin që s'poku 20 dëshmorë, eshtrat e 20 dëshmorëve të parë, të vendosim në kompleksin memorial Gradish. Edhe na duhet me pas një farë dhëmbje që kur shkojmë në për vende tjera, shkojmë Glogjan, shkojmë Prekaz, shkojmë në Reçak, shkojmë në Landovic, edhe i shohim gardën e nderit të FSK-s. E ku me prun gardën e nderit të FSK-s në 45 vende? Nuk të vjen. Hajde t'i institucionalizojmë vlerat e lirisë, hajde t'i vendosim me një vend këto vlera, edhe hajde të shkojmë krejt morrim nga pak frym forcë, kur ajo që të vazhdojmë rrugën që kemi para vetit dhe t'i kryjmë punë ma mirë, e ma shumë, e ma shpejt punë t'i kryjmë si deri tash. Unë besoj që ka me gjatë një kuptimin e familjeve të dëshmorëve, po edhe bashkë me veteranët e njerëzit që ja dojnë të mirën, këtë vendë dhe dojnë mi qitë vlerat aty ku kanë vendin, ku lartësohen ma shumë këto vlera, unë besoj që Kodra Gradishit, kompleksi memorial, është vend që i lidh 3 komuna, komunikon mirë me Pashtrikun, komunikon mirë me Dugazhinin, komunikon mirë me Drenicën, edhe mbi të gjitha komunikon edhe aktualisht edhe me 3 komuna, me Gjakovën, me Prizrenin edhe me Rahovicin. Edhe na duhet ta bëjmë këtë. Nëse jo, si që tha kryetori, të 32 ushtarë të Shqipërisë kanë rënë në fushë betejë, pa i përmend edhe numrin e madh të plagosurve, dhe tragjike të atij operacioni gjithë përfshirës serb, që përfshirë gjithë këtë rajon deri në Samandroq Suarekës. Kjo është përmosa lirisë, kjo është përmosa sakrificës tonë, prandaj duhet ta nderojmë, ta çmojmë, t'i vlerësojmë dëshmorët, t'i vlerësojmë e kemi respekt për familjarët e tyre dhe për pasasit e dëshmorëve. Lavdi e nderim Xhevdetit Milaimit, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Lavdi. Mos Abrahim, a i kon koshare ti në herë? A i kon koshare ti vetë? Jem kanë për ma herë, baba. A i kon. Aty bohen 30.000 vetë. 30.000 vetë bohen. Aty është edhe Ramizje për shembull. Ai mas mirë janë qashtu. A unë qashtu. Ma mirë. 30.000 vetë. Ti kretë trevave shqiptare. Asme do t'i mbledh. Do t'i mbledh. Edhe bohen tani një herë në vit. E një herë në vetë, e aty tani i ki kretë. I ki televizionet, i ki personalitetet, i ki bashkëluftar nga gjitha trevat shqiptare, edhe ki masën e modha aty, që knaqësh. Mirë. Ju përkujtoj se në ora 6 homozhe ka në varrezat e dëshmorëve në Denj, për kujtim nderim të Milaimit dhe Xhevdetit, ndërsa ne do të vazhdojmë në Brestoc, po ashtu kemi për t'i nderuar 2 dëshmorë të Brestocit që kanë rrotë në njëjtën datë. Lavdi edhe një herë. Lavdi. Tash po shkojnë në Brestovë, unë në Brestovë Xheqisha, po shkojnë në Krushe, pasi unë ftuan disa mërgjimtarë plot po mpresin. Fshimin ngjarje tjera.